Doktor, si fektohen njerëzit nga COVID-19 dhe cilat janë simptomat e para të këtij virusi? Po, kjo pyetje shumë e rëndësishme. Të them të drejtën, shumica e njerëzve mund të jetë të infektuar dhe mund mos të dinë se janë të infektuar. Sepse këto kohët e fundit është zbuluar me saktësi që në fakt edhe në qoftë se je infektuar me virusin, kërkon 2 dhe në 14 ditë që të shfaqen simptomat. Fatmirësisht, dhe kjo është një gjë që dua ta theksoj, sepse ka një farë shpresë, shumica e njerëzve që infektohen me këtë virus, rreth 80% e njerëzve ose pacientave që infektohen me këtë virus, në fakt nuk kanë simptoma ose kanë simptoma shumë të vogla. Edhe këto shfaqin në formën e temperaturës, dhimbje ose djegje në fyt, edhe më vonë atëherë krijohen probleme të vërmarrjes. Pra, në qoftë se ke probleme me frymëmarrjen, probleme me dhimbje koke, dhimbje të muskujve, dhimbje të gjoksit, këto janë disa prej simptomave më klasike të këtij virusit. Edhe në qoftë se këto shfaqen, sigurisht ka dhe smunje tjera që paraqiten me një pjesë të këtyre simptomave, por në kohët e sotshme, kjo dhe më thanë do të qoj një flamur të kuq që më të vërtet mund të jetë është i infektuar. Por, si që thash, shumica e njerëzve në fakt nuk e kanë simptoma dhe nuk kanë probleme dhe nuk e shfaqin. Dhe kjo është të rrezikshmëria e kësaj smunje, që mund të kesh virusin, mund të jesh i infektuar, ndoshta me një javë ose dy javë, nuk e shfaq, edhe infekton dikën tjetër i cili është i kompromentuar nga ana e mbrojtjes, edhe atëherë tek ai person shfaqet smundja. Edhe sigurisht në qoftë se atër simptomat shfaqen në një rast të caktuar ose një përqindje të caktuar e cila citohet të jetë dikun rreth 5-15% e pacientave që e marrin, atëherë shfaqen edhe një përqindje më e vogël e këtyre, ndora din 5%, atëherë ka edhe komplikacione, probleme që shkaktohen edhe më serioze, të cilat edhe mund t'i përmendim edhe mund t'i shpjegoj me kënaqësi se cilat mund të jetë fatkeqësisht mund të jenë shumë serioze, që të cilat kanë nevojë për trajtim në spital ose domethënë shtrim në spital, edhe ndoshta edhe më tepër, domethënë edhe shkon në shkallë më të lartë, është futet ventilatori apo makineria për fërmarrje artificiale, edhe prej të zot atëherë ndodh që një sasi e këtyre edhe mund të humbi jetën. Domethënë është në një shkallëzim të madh, një grafik i madh njerëzish që shkojnë prej jo simptoma deri në 1% vet 15% që shpallin simptomat, edhe 1% këtyre atëherë kanë simptoma shumë serioze dhe komplikacione shumë serioze me këtë virus. Bile, edhe në komunitetin mjekësor, ka shumë gjëna që nuk dihen për virusin, edhe që po mësojnë dita ditës. Për shembull, një prej këtyre është që një prej komplikacioneve të këtyre të infeksionit me virusin është problemet neurologjike apo problemet vaskulare. Për shembull, mund të jap një shembull që isha para 4 ditësh pata një pacient i cili ishte në moshën 72 vjeçare, i cili ishte infektuar me domethënë pozitivisht i konfirmuar me infeksionin, edhe nga ana e fërmarrjes për momentin vitin e parë që unë pava ishte relativisht i stabil, domethënë mirë, por kishte problem sepse kishte ngrirje në gjakdhëri, domethënë arteriet i kishte të bllokuara, dhe konkretisht aty ishte konsulta drejt meje, unë po trajtoja një komplikacion të tij, por nuk ishte kurfar rrezikshmërie tjetër. Edhe kam pa dhe një raporte në disa raste të tjera që ky është një komplikacion shumë serioz i kësaj smundje. Pra, si që thash, janë disa gjëra që i njohim për këtë virus, edhe disa të tjera që po janë të panjohura ose që po i mësojmë dita ditës. Nga eksperienca mjekësore, sa e kanë rritë gjatësinë të lloj virusesh për vrasjen e njerëzve? Përfshi këtu dhe COVID-19. Kuptoj, si që thash, 80% ose 85-90% e popullsisë që e merr edhe virusin janë me një simptoma shumë të vogla. Një pjesë
një pjesë e tyre që e kanë virusin ka kalon një farë kavolishencë ose që quhet edhe në gjuhën shkencore kavolishenca, domethënë para infektimit. Rreth gati në 2 javë që rrin virusi i fshehur, edhe atë shfaqet. Kur shfaqet, ata që janë me fat e kalojnë me shumë pak probleme, edhe mund të shkojnë rreth 1 javë ose 2 javë cila edhe e kalon. Në qoftë se e kalon, ose e kalon vetë, do të thonë, ke imunitetin e shëndosh edhe njerëzit të cilët janë relativisht të shëndetshëm e kalojnë mbrenda 2 javësh, por fatkeqësisht një pjesë e vogël e pacientëve të cilët kanë edhe sidomos edhe smundje të tjera të bashkangjitura ose të më përparshme, atëherë ata mund të kalojnë me ditë me javë përpara se të dalin prej spitalit, ose fatkeqësisht ata mund të humbin jetën mrena shumë pak ditë. Edhe diçka interesante e këtij virusi është që shumë pacienta mund të jetën mirë brenda ditët, edhe ditën e nesërme mund të jetën shumë shpejt të kalojnë në një gjendje shumë kritike, edhe ndoshta të humbin jetën. Edhe kam pa me sy, domethënë pacienta që sot janë relativisht mirë, edhe janë me oksigjen përqindje oksigjenit në rregull, do të thënë ka mbi 90% që është normale, edhe në të nesërmen e kam marrë vesh që këta persona kanë humbur jetën. Pra nuk ka një diçka të caktuar matematikore të saktë se tash e morë këtë virus edhe do të kalojnë për ju kohë. Pra nuk dihet me saktësi, por në bazë atyre që kam pa, është që rreth 80% e kalojnë pa problem, edhe 1% tjetër e kalojnë me pak ndihmë, edhe ndihma në këtë rast duhet të theksoj se fatkeqësisht për momentin nuk ka një trajtim ose një ilaç të caktuar që trajton këtë virus. Por mënyra më e mirë për të luftuar këtë armik të padukshëm është sigurisht parandalimi. Edhe jam i sigurt që edhe teleshikuesit e kanë dëgjuar edhe kanë lexuar nëpër media, nëpër internet edhe nëpërmjet personaliteteve të tjera mjekësore që parandalimi është mënyra më e mirë e kësaj smundje, sepse në qoftë se merret kjo smundje, sigurisht në qoftë se ke simptoma të mesme ose të vogla, sigurisht atëherë ka trajtime të simptomave të caktuara. Për shembull, në qoftë se ke kokë ka ilaçe për kolikin, në qoftë se ke dhimbje koke ke ilaçe për dhimbje koke, por në krasht se ekziston një ilaç e cila trajton edhe mbyt virusin me 100%. Sigurisht është komuniteti shkencor e mjekësor është duke punuar për të nxjerrë vaksinën. Domethënë për momentin nuk ekziston vaksina, edhe nuk ka një trajtim të veçantë për këtë, por sigurisht ka trajtime të tjera të simptomave, problemeve dhe komplikacioneve të virusit. Domethënë kjo është afërsisht gjenia e virusit për momentin. Mund të kemi riciklim të COVID-19, doktor? Deri këto kohët e fundit është shpresuar që për personat të cilët janë të infektuar me koronavirusin mund të zhvidojnë antitrupa ose si që thotë në gjuhën angleze antibodies. Kjo në rashkurt to janë qeliza mbrojtëse kundra viruseve në përgjithësi. Por para 2 ditësh qendra botërore e shëndetësisë ose World Health Organization nëzori një deklaratë që në fakt nuk kemi për momentin, nuk kena një evidencë të sakt që personat të cilët e kanë kaluar njëherë virusin ose që janë të infektuar me virusin, në fakt nuk kena fakte të qarta nëse këta persona kanë imunitet kundra virusit. Pra, në qoftë se dikush e ka pas njëherë, fatkeqësisht nuk është e sigurt që ky person ose ky pacient të mos i infektohet prapë në të ardhmen. Edhe kjo është edhe kjo është një problem edhe unë mendoj që fatkeqësisht mund të shkaktojnë edhe një kohë zgjatje edhe me zhvillimin e vaksinave, sepse në fakt vaksinat luftojnë me premisën që kur e krijon një farë imunitetit, ke memorien kundra të njëjtës smundje në të ardhmen. Por
konkretisht për këtë smundje në fakt nuk dihet. Nëse ke pas një herë, nuk do të thotë domosdoshmërisht që mund të mos infektohesh edhe një herë. Shumë specialista thonë se COVID-19 në muajt e verës do të zhduket. Nuk ka një eksperiment shkencor për të thënë që po. Ekziston një farë shpresit edhe një farë arsyet deduktive në bazë të viruseve të tjera. Kemi rasin që dhe në Florida është nxehtë, po ka të infektuar. Edhe virusi i gripit, do më thënë viruset të tjera të gripit, si për shembol rhinovirus, ose respiratory syncytial virus, ose influenza virus. Këta dhe janë disa viruset të cilat shkaktojnë gripin, edhe gjithashtu, nëse mund të shprehim kështu, kushrini i këtij virusi të coronavirus, dhe më thënë jo COVID-19, por dhe më thënë para ardhësi i këtij virusit, në përgjithësi është faqur gjatë muajve të dimrit. Pse? Sepse për dy arsye, e para duket se temperatura luan një rol të caktuar në përhapjen më të kollajt, më të lehtë të virusit, e para dhe e dyta, në përgjithësi kur njerëzit janë në dimër, ata fillojnë edhe vinë në përgjithësinë në ambientën më të mbyllura, edhe dhe më thonë transmitimi i smundjeve të ngjitse edhe infektive është më i kollajt. Pra këto dy janë faktorët kryesorë sepse gjatë dimrit është në fakt gripi më i përhapur, por kjo nuk do të thotë se gjatë verës nuk është më i përhapur, por megjithatë shpresohet që me ngritjen e temperaturës edhe me rrezet e diellit që të luftohet dhe sigurisht domethënë njerëzit të fillojnë edhe largohen edhe instinktivisht spontanisht nga njëri tjetri kur vjen pranvera ose stinët më të nxehta. Pra, o gjithashtu, në fakt ka disa studime të vogla gjatë të kohët e funit që rrezet ultraviolet, dhe më thonë një prej rrezet në spektrin e rrezeve të diellit, në fakt e godasin dhe e mbysin virusin. Por se si sjellet të manë organizmin e njeriut, nuk dihet për siguri. Doktor, flitet në opinionet të ndryshme se COVID-19 mund të vijë në formë tjetër virusi. Kjo, të them të drejten, është një frikë në komunitetin e mjekësisë, pasi për shembull mund të bëhet analogjia me virusin e gripit ose influenza virus. Për shembull, çdo vit virusi i gripit të përgjithshëm ose i gripit të zakonshëm vjen në një shije të ndryshme, edhe kjo ndohë për arsyrë se viruset janë pjesë genetike, pjesë qelizat genetike të cilat nënshkojnë ndryshime genetike gjdo vit. Pra edhe kjo ndryshim genetik kam frik edhe me ndohët që mund të ndohën edhe me COVID-19. Shpresojmë që jo, por ekziston kjo frikë dhe ekziston kjo mundësi. Por a të ndohen apo jo, nuk dihet për siguri, pasi kjo është një virus i ri, i cili është shpallë vetëm tash 2-3 muaj të fundit, edhe mënyra se si do të sjellet kjo, ose how it's going to behave in the future, do tjetë të ndryshëm, edhe nuk dihet për momentin.